Përshëndetje Arben. Mersi e veçantë, ju kam drejt për drejt. Si po shkojmë punët? Po, mirë përgjithsisht. Tash kemi hyrë në fazën e kur nisin punët në teren nga operatorët. Ka filluar kjo mirëmbajtja pranverore rrugëve magistrale, si është? Ende kështu zyrtarisht nuk kemi fillu me se ende jemi në mirëmbajtje dimërore, por shumë shpejt do të fillojmë me këtë pjesën e mirëmbajtjes rutinë pranverore. Do të bëjmë verore që është. Po janë të mbuluara kontratat, janë të mbuluara rrugët regionale, do të ketë ndërhyrje të gjitha. Janë të gjitha. Në fakt i kemi dy lote në OSHP, por mbulon pe kontratat tjera, kështu që është i mbulon këtë teritorit. Ok, mirë, nuk do të ketë problem. Më intereson, që apë ndodhë me rrugën Klokot Gjilan, fakt, aty po bëhem punime, apo nuk ka posë ndo një zvaritit të theksume, se po më ankojnë shumë, fakt. Jo, atje janë të punu me intensitet shumë të lartë dhe rruga është e kanë bloku se e kanë bërë një rrugë alternative për me mujtë mi zhvillu punimet ma shpejt. Qartë. Që mësë me pas pengesa gjatë ekzekutimit punimeve për shkak të komunikacionit, e kanë deviju qarkullimin automjetër dhe janë të punu me dinamik shumë të shtume. Pra nuk ka pengesa, po kishtë edhe njëftime me vakt, në fakt, me kohë që do të ketë punim aty. E kemi lajmrua dhe policinë dhe kemi po njëftim publik që mbyllët rruga, në cëtë shka është në regullat. Qëfa do të ndodhë me rrugën, qëfa do të ndodhë fakt me rrugën Prishtinë? Edhe ka degraduar shumë, ajo zona nga Arlani dhe në Podujeve, kisha një ekip drejt për drejt, ishte çdo 2-3 metra me nga një grup. Tash, qështë me puna e grupave, këto do të fillojmë në ndërko se ende nuk kanë fillu bazat e asfaltit me prodhu asfalt në përgjësi, dhe do të fillojmë me sanimin e gropave na për gjitha rrugët e Kosovës, përshkak se janë përmirësu kushtet atmosferike, kurse këto kontratat që janë ende aktive e kanë për obligim operatorët ekonomik që i kanë kontratat me i sanu gjitha dëmtimet që i kanë, e kemi dërgu një përmes Departamentit e Menaxhimit të Rrugëve, një të gjithë operatorëve ekonomik një shkres që me fillu me njerë me i sanu gjitho konë ku janë kontrolët aktive se kanë obligim me kontrolët. Mirë, ndërko rruga Prishtinë Mitrovicë po vazhdojmë punimet, do të rikthejmë punimet, qëfar do të ndonë, në fakt, me ato aksin? Prishtinë Mitrovicë, ne kemi, se që dini, ku shkëput kontrolëta, po? E kemi shkëput kontrolëtën, kemi shpallë të ndirin për mbikëqyrje profesionale që është, sepse kjo është me kredi dhe i ka dhe procedura tjera, që na duhet me pas një operator ekonomik, kjo është tender ndërkomtar për konsulence dhe për mbikëqyrje, dhe në ndërko jemi duke bë prerët punimeve, jemi duke i bë matjet, konstatimin e cilësis, të punëve të cilat janë përfundu, në mënyrë që pasi që kemi shkëput kontratën, tash duhet të bëjmë një parazem financiar me operatorin ekonomik që ka pas kontratën dhe duke përgatit dokumentacionin për me shpall të ndirin për operatorin e ri, për me angazhu operatorin e ri. Dhe kjo do të marrë kohë, apo, diku? Po tash kjo proceduralisht merë kohë se do të 25 ditë me lënë ofertën e hapër, sepse është të ndërë ndërkomtarë, morën pjesë kompani ndërkomtare, por mandej përzgjedhja, kjo është ma e letë se sa me procedura tona, në më thonë, kështu që dikon një mujë e gjysë merë kohë dheri sa të nënshkruat kontratare. Mirë, besoj që do të apresim. Kam një qështi specifike, më fakt përsirë më janë në korë, nuk e dinë se ju në tek infrastruktura kjo, se tek në një departament tjetër i ministrisë, ka të bëj me mirëmbajtjen e Ekurudhave, ka shumë zona ku ka mungesa të laurave në vend kalimet e Ekurudhave. Këtu janë pak kompetencat e përzime, përshka këse kjo është... Edhe kompania Infrakosi, po. Po, kjo është qështje e Infrakosi, si ndërmarit publike. Ndërmarit publike direkt i përgjigjen Ministrisë e Ekonomisë, jo Ministrisë tonë, dhe pse politikat bonë prej Ministrisë tonë. Po, ata kanë, dhe më thonë është përgjësie Infrakosit, mirëmbajtja,
Në ndërkohënimi duke zhvillu kështu, si më thonë, në aspektin e politikave për modernizimin e gjithë rrjetit e korridorit të Kosovës, si që dini, janë duke zhvillu punimet në dy lote, edhe prej Hanit e Lezit e deri në Fushë-Kosovë, dhe ka fillu edhe prej Fushë-Kosovës në drejtim të Mitrovicës, dhe janë kryer studimet e fizibilitetit për të gjitha linjat e korridorit në Kosovë. Si vjet do të punojmë në hartimin e projekteve kryesore për to, mënyrë që mandej ta bëjmë modernizimin e të gjitha e kurullave. Kur kryet kjo, atër zgjidhen problemet edhe me laura dhe me sinjalistike, me ndriçeme me të gjitha, po kjo merr kohë. Në ndërkohë është përgjithësi e infrakosit që... Ndërkohë, në drejtim të Shkupit po bëhet një korrudhë madhe, apo një investim i madh në fakt e korrudhës. Ndonëse atje qytetarët nuk e shehin shumë, por është një autostradë e re atje që po bëhet. Është e vërtetë, atje janë duke zhvilluar punime kështu intensive, tash jemi këtu punuar në pjesën e Kaçaninkut dhe në drejtim të Hanit të Lezit, atje janë disa tunele e kështu që ka pak më shumë punë, por edhe kemi filluar edhe lotin e dytë, gjithashtu janë duke zhvilluar punime prej Fushë-Kosovës në drejtim të Mitrovicës. Mirë, veçartë. Dhe kjo, si model, në fakt, ka linjat kryesore, apo kjo investimi që pëndodhë, në linjat kryesore? Kjo është linja 10, kjo lidhet me koridore ndërkomtare, kjo shkon në drejtim Pleshakut, dhe mande lidhet me koridore ndërkomtare, por ne, do më thonë, bashkë me Republikën e Shqipëris, jem duke kry studimin e fizibilitetit për linjën e korridore Prishtin-Durrës dhe njëkohësisht i kemi kry studimin e fizibilitetit për gjitha linjat. Prishtin-Pej, mandej Klin, Prizren, është e përfundume kjo edhe projekti për në drejtim të Mërdares, linja Prishtin-Aeroport, të gjitha këto jemi duke morë tash me fazën e projektimeve. Dhe në këto linjat e reja që po bëhen do t'jenë dy, apo është e shërdorë më me një korsi si kur në të kaluarën në Hekurudha? Po, po, se kjo është modernizim i linjave dhe korridore si basë standardeve të përcaktuara për më lidhë me korridore ndërkomtare dhe shpejtësia lëvizjes është shumë e madhe, tashtë, më thonë, shkon dhe i në 120 km në orë shpejtësia treni, dhe më thonë. Është përmendur një ide në fakt edhe për një linë Gjakov-Shkodër. Është e mundshme të bëhet ajo? Ka diçka plane konkrete apo ende është vetëm ide? Jo, këto kemi jetë shumë përpara, domethënë tash kemi nënshkruar marrëveshjen me Republikën e Shqipërisë, e kemi bërë komisionet e përbashkëta, o shpallë tenderi për studim fizibilitetit dhe projektit e orë, dhe studimi fizibilitetit e përcakton sakt, a do të bëhet linja Gjakov-Shkodër, a do të bëhet linja përgjatë autostradës për Milat. Si pas të gjitha gjasave, do të bëhet Gjakov-Shkodër, që mandej lidhet edhe me Durrësin, por njëkohësisht lidhet edhe me Tivaren. Se është duke ndërtu, Shqipëria është duke ndërtu linjën e korridore për drejtim të Molit të Zi. Dhe këtu ka përparime shumë të mira, do më thonë, në këtë drejtëm. Por ne do t'i përfundojmë punët që janë edhe brenda teritorit Kosovës, pra do t'a modernizojmë linjen edhe për Pej, po dhe prej Klinës për Prizren, ku aty dikon ka mesi mandej lidhet kjo për Gjakov-Shkodër.